Miq të dashur, jemi rikthyer kushtisht gati për ca drama të radhës. Pikë së pari, jemi 4 pikë larg vendit të parë. Shkojmë në ndeshjen e parë. Pasimi mirë për Fadil Vokri. Vjen pasimi, dhe gol. Ja ku po fillon, marshi i Ballkanit drejt titullit. Duke ditur rrezikun që ka nos Fadil Vokri dhe duke folur për të, ja ku është ai. Niset përpara. Vokri, çfarë goditje miq. Teknika është emri i dytë i Fadil Vokri. Kripshi për te Kasani. Këtë apsira, goditja dhe gol. 3-0, Vinicius Junior dhe ja Fadil Vokri. Ky me siguri do të fitoj topin art. I don't think so. Banë qëtë. Qiqoni pasimet e një pasni është me si hapet apsira për Almir Kreziu. Shka pëthoni ja me adhoni një mundësi Ramiz Brahimit. A des, promote si rritim. Roundi i 5 i FA Cup. A do mundemi të mbjetojmë akoma në FA Cup. Testi i radhës për ekipin nga Suareka. As një herë nuk mund të thuash jo çfarë goditje nga Nazmi Gripçi. Nuk nje frik. Por kësaj radhe ndoshta do të duhej të rivlerësonim disa nga taktikat pasi Chelsea ka shënuar. Kuer. Bukur qëndrim zyba, çfarë ndërhyrje. Vje pasimi, një kundërhyrje në Almir Kreziu ka humbur. Çka ka bërë? Suaj se të gjitha opcionet i ka të mbyllur a Chelsea sërish. Marin topin. Vokrin por. Çfarë ndërhyrje, kjo me siguri do rezultoj në. Duhet të ndëshkohet, ka që ndërhyrje absolutisht e pa falçme. Kartoni Kuçmiç. Jasir Hasani i rezikonte. Dhe tani Ballkani me një lojtar më shumë. Qëndrim zyba dhe a pasimi. Vokri ka shëruar. Për azot shifrat, Fadil Vokri me 10 lojtar Chelsea do t'i vrej pasojat. Dhe këtë e di Mauricio Pochettino, si mund t'a përmbaj Fadil Vokri. Kam poshtu Liverpoolin dhe kërkon që t'a tregoj që ajo nuk ka qenë një rastësi. Mos Fofana. U një aksion i rrezikshëm goditja. Strakosha. Sërish krosimi rrezikshëm. Fadil Vokri ka shënuar. Harrohet nga projtja Chelsea. Ja ku është. Se më përkërkon falja o, deshta me basi unë familjen. Shpëtimtar i Ballkanit me golin e ti të dytë. Krosim i përpikt. 4 Markues. Ka marrë topi Niko. Mund të ketë nu. Një aksion. Bukur Niko. Kemi ca zëvëndësime për Ballkanin me siguri. Kabum ka vendosur të sjell ca freski në fush. Duhet të rezistoj. Ka mbetur vetëm 5 minuta. Joe Bellingham largon topin bukur. Dhe shqyqoni Tolaj. Pasimi për tek Krenar Tolaj. I riu. I cili si sozi një ka sulbojse për të ri. A mu të shiroj. Dhe ka shëruar. Ka vendosur deshjen. Ballkani do vazhdoj. Vrapimi ti i parë në këtë ndeshje. Sa po shtin kuadruar. Vetëm 4 minuta ka mbetur. Dhe vazhdojnë Ballkani. Mbjeton në raundin e 5 të FA Cup. Sa raunda i ka FA Cup mërbur? FC Ballkani kundër Çekanëve. Pasimi mirë. Shiqon e vrapimin. Golaso. Qëndrim zyba. Çfar aksioni nga Fadil Vokri. Almir Kreziu dhe në fund qëndrim zyba që dërgon topin arjet. Dhe pasim tjetër për Almir Kreziu. Shiqon e shpecin e ti. Vokri, çfar goli. O, oh, West Ham. O, oh, vlat, shka, adir me ka një të lujt. Bos. Da, familjen. Spedini. But wait, there's more. More. Oh, Vokri. Jo nuk ka përfunduar. Mos e nënvlerëso Jasir Hasanin. Një ndeshje çuditërisht më e vështirë për Ballkanin sesa me Chelsea dhe Liverpool. Mbrapa për tek Nazmi. Çuve be, ej, ku mos me plas be. Çu çu shimirën kam, çu. Çu spason. Çu. E pret diri sa të kthejët aj, me prit, tani keshe unë përpasoj. Dhe do ketë penalti, duhet fokus maksimal. Vjen, Demi Abraham. Goditja, me majt ka pritur. Strakosha, a mu t'i dhroja përsin. Po, 1-0 penalti. Sërish, Strakosha, a mu t'u bëjtë pa mundurën. Goditja dhe t'jath, ka pritur. Vjen Delova. Goditja fuqishme. Ballkani. Duhet një gol. Bukur e dërgon portieri në anën e gabuar. Nëse arrin ta bëj këtë pritje. Dhe o, Çane Shkova. Vetëm një gol. Tolaj. Vetëm një gol. Shit.
capritur! Strakosh, strakosh, strakosh! Qëndrore! Capritur! Nuk ma shtrohet! Strakosha! Me panenka, balkani, po thyen, gjdo pritshmërimiq! Kam vjetuar dhe roundin e 6 në FA Cup! Ja, kuj për dush mjallë shumë këto fore t'lëfta, e ba blok! Qka bo doni me vlat, qka ka me shkru një liber që doni për Juve Angles që shmelu futbol, a bedin! Vota! Asoni! Vokri! Qfar goli! A pepim i qaj, a kolma? Kalma! Kalma! Vokri a këtu, vokri! O, fitum, fitum! Tregom ti kua problemi Arsenalit që po... Sa po dhez! Hajde ta fitojmë. Jasir, bravo. O... Fokri! Kush ka thënë që e humbim? Suuuuuf! Qpoje! Voko e priti! Balkoni të lërën! Okej, okay, edhe një mundësi! Ajde, futja drejt! Posht! Posht! Kryziu! A mund të dërë 3 pik! Po! Ja, goli fitores! 3 pik të për të rëndësishme! Qa ju me nazmi grip që nuk onë, për me e lujtë në kërja. Qe se qetë? Normal që se qetë? Gola në poqë në nali. Jemi në semifinale, kunder Arsenal! Gjusën finalja, shiqone trofeun! FA Cup, kujtja ka morë menja, sezonin e dytë. FC Balkani do të konkuroj, që të marë këto trofee, e ka dëshmuar duke në poshtur ekipe. Sikur Liverpool, Chelsea, West Ham në penalti. Dhe pritet që të bëjt diçka të tillë edhe kundër Arsenal. Bogor Fabio Vieira, çfar vrapimi! Kalon De Loven! Kuj po merë që shtu hygjim, s'po kishka mi bo, bura, bedin. Kompjuteri pja be anë aty, natë o nonë, s'ko birë nonë që e ze. Por ndosht e hap, pak syt. U, shtylla! Gripshi! Bukur Vokri! Godit që Vokri ka shënuar! Me të majtën, sërish, është Fadil Vokri, miq! Sa herë që ka nevoj! O, Zyba, qëfar goditje! Një gol aso! Qëndrim Zyba me një përredh. Larg. Jashtë 16-qes. E ka shpu. O, qka ka bo? Pa, ma ka palua. Puh! E gjeti biren, biren e duhur. Biren e duhur. Ike, ike, se si besoj ka kujna këtu. Që e kapaj. E gjen golin, e gjen, kompjuteri e gjen. A mujna me bona i gol? Hajde! Qfar shuti dopt bebur, qfar faula, shumë be kërsh! Vokri! Oh, bre! No, o, shuti, mërmo, o, shuti! O, pse për mo qa qkat? O, zo, qka hupi, bre, mo, bre! Ku be bursa shumë pe vonon? A be link pop! Fiton Arsenali! Pe mon tupi një orë gripshi para se me shutu ta man për tjeri me orë ofër! Nëjse, hajtë qitë, hajtë. FA Cup gjysëm finale kena mri. Edhe këtu përfundon rruga Balkanit. E masi 100.000 korruptimëv të referav. Na muin ma në fund, e gjojnë një mënyrë. Ndeshja kryesore miq e këti sezoni. Jemi një pik larg vendit të dytë Brentford, edhe pikërisht atë ndeshje e kemi. Nëse humbasim, bye bye, titullit. Nëse fitojmë, yes yes, titullit. Nuk banë qëto me hup në asë një mënyrë. E pasimi bugur aty, da si fako ditja e parë. Strakosha i vëmën që... Je pasimi për qëndrim zyben i cili, vetëm se ka ndërlikuar punët. Jo i sa goditja Delova përret. Një goditje tjetër strakosha sërish. Deri më tani, Brentford me dy goditje të rezikshme. Gripshi, Bokur ka marrë topin. Nuk e lejon avancimin e ti. Bokur, gjen Fadil Vokrin. Bokur, Almir Kryeziu, shë pasimin, Fadil Vokri, jo! Shë pasimin. Nazmi Gripshi, Vokri, me mundësi, Vokri, ka shëruar, dhe ja ku është, gëzimi ti, një syu, vete një mundësi ju është dashur, lojtarit e sezonit, pas një dyshim, kapiteni, duke i dhëm forcë Balkanit, pjesa dytë me një e përsite e për të rëndësishme, për Balkanin dhe shiqoni Balkanin, me një herë, me mundësin, Vokri ka shëruar golin e dytë, eksploziv nga Vokri,
Goditja ti! Ma, strakosha çfar pritje radhës! Pritja e 4 deri më tani. Qëndrim zyba me mundësin. Pason për tek Asira Soni, çfar goditje dhe ka shënuar. Vështirë për të pritur. Hajde vllaçko, Vokri, a do kemi hat-trick? Për Vokrin, hat-trick! Dhe kalma miq, në të njëjtën mënyrë sikur Ronaldo ja ka dhuruar titullin spanjoll Real Madridit në Camp Nou, dhe Fadil Vokri ja dhuron Ballkanit titullin e parë kundër rivalit kryesor të këtij sezoni. A do kemi gëzimin këtu? Jo, po më duket që vendi i tretë ka qenë ofër me pikë, edhe alo mundot me marr titullin nëse humbim. Vokri me ato gjisa ndërtejt. I kemi arritur 100 pikë miq. Nëse humbim kundër derbit Sheffield United, ka mundësi me na mujt. Për ju që e dini historinë tonë me derbin, e dini që nuk do ta lejoj kur derbi me na mposht. Gjithçka përpos një humbjeje do të jetë fitore e titullit e sigurt. Gripshi. Kaç mund ta them hiç. Një ish rival i Ballkanit, për shkak që tani nuk mund të quhet rival. Gripshi e deklason me një goditje të thjeshtë. Fillon kundër sulmi i Ballkanit. Ja ku është Vokri? Vokri me shpejtësi për para. Vokri, golaso. Jem tani Yasira Sani. Yasira Sani, o, sili gol për sa. E kemi pa një gol të tillë nga i. Thuaj se ishte duke bërë sërish. Leke, lere fare, ma e topin, hajt. Trofeu i parë për këtë klub. Dhe pritën shumë të tjerë miq, ju premtoj. Kanë luftuar shumë për këtë ditë. Ndeshje pas ndeshjeje. Për të ardhur në këtë pikë, për të festuar. Dhe ja ku është bërë gati kapiteni Fadil Vokri. Ku Edvin Kuç me dëshirë ja ka dhuruar shiritin e kapitenit. Fadil Vokrit, një legendë e Kosovës. Ngritja trofeut për Ballkanin 24-25. Ky sezon është i Ballkanit. Kishëm shkuar në finalet e FA Cup, alo ma mirë shkam po, bol. Je m'appelle Kabu, be ma numërin, edhe mundemi më të khu pas në dëshjes. Ah, good. Shko bomer. Oh, player of the season. A është për Championship, për ligën. Oh, për lojtari sezonit miq, Fadil Vokri, normalisht kusht tjetër. Lojtar që ka thyer rekordet e ligës së dytë. Pritet që t'i thej edhe ato të ligës e parë. Modest, si gjithmonë, lojtar modest. Mësë shumë t'i ndeshje, Strakosha, 24 clean sheets. Thuaj se 50% të ndeshjeve ky portier e ka mbajtur golin e pastër. Por ai që ka thyë rekordet, 48 ndeshje, 54 gola, 14 asista miq. Yasira Sani, 45 ndeshje, 15 gola, 20 asista. Almir Kreziu, 41 ndeshje, 13 gola, 17 asista. Enea Kolici, edhe Arber Potoku, me sa duket do t'i skadoj kontrata edhe Jashanicës. Kjo është fundi i rrugës për këta tre lojtar. Nuk besoj që do të na duhen më tutje. O, duke e festu titullin. Kanë ardhur në Suarek, miq, Ballkani për të festuar trofeun e tyre anglez. Çebaptore hyska aty. Rrugët me gropa, o bobo, autobusin po lëkundet. Ka rënë trofeun në tokë. Shtrona asfaltin, o bali, shtroj asfaltin. Ka qenë një sezon, una me thonë, i sukses që në vendi parë. Gjysëm finalet e FA Cup që është arritje e madhe. Kena më poshtë ekipe gjigande. Qka ka thënë Bordi Ballkanit? Normalisht, Bordi Ballkanit është tejet i lumtur me rezultate tona. Dhe shiqoj e topin Premier Liga. Jam i gatë që mu bo nervoz gjdo ndeshje me lujt menç. Normalisht që një ligë më e lartë do të thot një stadium më i lartë. Shkojmë me Sanderson Park. Okej, bukur, po më pëlqen, ky është stadiumi jonë i ri. Na u ka rrit bugjeti miq nga 46 milion, 63 milion miq. Cima Company u tregu dorëshlir, po na mbështet. Ah, kanë më na vi do lojtara. Edhe për ju që këtë live, edhe për ju që jeni tu pa për mes videos, futja një like, subscribe. Episodi radhës ka me qenë interesant. E kena merkatën verore, kena pare edhe, ta këshim që ka bëjmë. Kaloni bugjeti.